Në këtë edicion do të ndiqni. Bizneset kundërshtojnë kalimin e detyrueshëm në tregun e hapur të energjisë. Vendimi hyn në fuqi nga 1 prilli. Për shkak të gjendjes së dobët infrastrukturore, banorët e rrugës Hakim Zeneli në prag të protestës. Anëtarët e Këshillit Komunal për Bashkësi në Gjakov kanë diskutuar sot për gjendjen e sigurisë në vend. Përshëndetje, po fillojmë edicionin qendror të lajmeve këtu në televizionin Syri. Më 1 prill pritet të hyjë në fuqi vendimi i zyrës së rregullatorit të energjisë për detyrim të bizneseve për të kaluar në tregun e hapur të energjisë elektrike. Këtë vendim e kanë kundërshtuar Oda Ekonomike e Kosovës nga Aleanca Kosovare për Biznes, thonë se ky proces po ndodh pa përgatitje të duhur dhe pa fleksibilitetin e nevojshëm. Oda Ekonomike e Kosovës i ka drejtuar një kërkesë avokatit të popullit për të dërguar vendimin e zyrës së rregullatorit të energjisë në gjykatën kushtetuese. Kjo kërkesë është rezultati i shqetësimeve të bizneseve lidhur me detyrimin për të kaluar në tregun e hapur të energjisë elektrike, një proces që sipas tyre po ndodh pa përgatitje të duhur dhe pa fleksibilitetin e nevojshëm. Sipas kryetarit të Aleancës Kosovare për Biznese Rafshi Dugaxhinit, Argjen Fetohu tha sektorët që do të preken më shumë janë sektorët e prodhimit. Sektorët që do të preken nga ky ndryshim janë sektorët të prodhimit. Qenë të produs, kryesisht qenë përprimi 50 punëtorë dhe me qarkullim mbi 10 milion. Ne në Rafshin Dugaxhinit jemi këtë kohë në terren dhe kemi kompani të cilat e kalojnë këtë shifra dhe kanë këtë numër të fuqisë punëtore dhe të cilët janë shqetësuar për momentin se është diçka risi për ta. Kjo ndikon direkt atë qytetarët tek prodhimi, se në momentin që rritet kosto e energjisë ndikon edhe tek qytetarët, domethënë se rritet kosto e prodhimit produktit. Sipas Fetohut, ky vendim do të hyjë në fuqi prej datës 1 prill të vitit 2025, pas një mundësi të shtyrjes së afatit. Dje ishim në takim në Prishtinë në Selinë Qendrore të AKB-s, ku pritim zotin Fezullah, kryetarin e bordit të ZRE-s, i cili na raportoi nga afër rreth çështjes së ngritjes së çmimeve, ku nga data 1 prill do të hyjnë në fuqi për kompanitë të mëdha, që kanë mbi 10 milion qarkullim dhe mbi 50 punëtorë të punësuar. Po nga kjo, e cila është e mirë se nga data 1 prill nuk do të shkyqen nga rrjeti elektrik kompanitë të mëdha, por do të vazhdojnë me tarifa të cilat do t'i vendos keci, por kompanitë e kanë drejtën qysh nga tani që gjejnë operatorë të tjerë, të cilët ju konvenojnë për të kyqen në rrjetin e tyre. Por mjafton që 2 javë ditë përpara të lajmërohet keci për shkyqen nga keci dhe të lidhen me operatorin tjetër. Kjo është një gjë e cila komunikon pak vështirësi për kohën e tashme, për një periudhë të caktuar të tranzicioni, por mendoj që në të ardhmen do të jetë më mirë se është në tregun e hapur. Vendimi në fjalë nuk prek vetëm bizneset, por ka ndikim më të gjerë në ekonomi, tha Fetohu. Bizneset janë si në mjegull, se nuk e dinë ende çastin se si t'ja bojnë. Por bizneset e vogla dhe të mesme nuk do të preken nga kjo. Do të jetë një tarif shumë e vogël simbolike, cila do të preket domethënë rritjet e çmimeve. Megjithse situata aktuale është sfiduese, Fetohu shpreson se me kalimin e kohës do të ketë stabilizim dhe përshtatje me kushtet e reja të tregut të energjisë. Banorët e rrugës Hakim Zeneli kanë shprehur pakënaqësitë e tyre për gjendjen e dobët infrastrukturore të zonës ku jetojnë. Pluhuri, problemet me ujërat e zeza, gropa të shkaktuara nga rreshtit janë vetëm disa nga problemet që këta banor përballen në baza ditore, prandaj edhe kanë planifikuar që së shpejti edhe të protestojnë. Banorët e rrugës Hakim Zeneli prej vitësh përballen me probleme infrastrukturore, ndërsa kërkesat e tyre për ndërhyrje nga komuna kanë hasur në vesh të shurdhër, pavarësisht përpjekjeve të tyre për të përmirësuar gjendjen infrastrukturore me mjete financiare vetanake, duke investuar në rrjetin ujësjellësit, kanalizimit dhe rrugën kryesore. 100 kërkesa kemi bën. Shka kemi investuar me parat lagjës. Do mi ceka hen. E para, rrymen ko kemi prun, e kemi prun na vetë. 12.583 euro na i kemi pagu. Edhe na theshin ka më shkun. Për toke se
me bandera ju, për shkak nuk lejohet. Ku me prit pi 2002 është 22 vjetë, 3, sa jënë tash. Dhe me thonë, kretë me porët tona. Kanalizimin e kemi bon projektin vetë me porët tona, edhe pali që atëherë ka investu 40.000 euro, më duket 2 rrugë. Rrugë s'kemi pas heq, rruga të presidenti. 3 metra fella ku ujtë si hecka aty. Kretë me porët tona, 8.000 euro i kemi bon na vetë edhe i kemi investu. Asë se normë në këshyrë, ma thënë asfaltën e kanë qitë miqa të ceva. Në mungesë të një reagimi nga institucionet përgjithëse, banorët po planifikojnë protestë për të kërkuar një zgjidhje sa më të shpejtë. Kjo pasi pluhuri, gropa dhe ujërat e zeza janë të vazhdueshme. E kemi planifiku me dalë protesta. Me bëni kërkesë të policia, me bëni kërkesë komunë, edhe me shku me dalë i madh i vogël, me fëmijë, me pleshe, me tri, me dalë me bloku rrugën për Prishtinë. S'kem rrugë të tjetër, se jemi lodhë, jemi ngellë. Erë puna në rrugë, nuk investojnë. Asfaltin që ku kemi, midis qytetit jemi, për në vje marrë me najtë, mi po halkin ku vinë, ku jeni majnë një gjakua, ku jeni, ja, midis bolit jemi. Kanë që në për bjesh rrugë i kanë asfaltu. Për banorët, kjo gjendje infrastrukturore është një shqetësim i madh për jetesën e tyre. Një shtyllë elektrike ndodhur në afërsi të shkollës Femiagani kishte disa ditë që ishte bërë shqetësim për banorët e zonës e sidomos për shkollarët. Mirë po kjo shtyllë pas ditën e sotme është sanuar nga kompania Qabrati, duke eliminuar edhe rrezikun e mundshëm. Një shtyllë ndriçimit në afërsi të shkollës Fehmiagani prej disa ditësh ishte bërë shqetësim për banorët e zonës e posaçërisht për shkollarët. Prapa kamerës, qytetarët kanë raportuar brengon e tyre si një rrezik permanent për kalimtarët, por edhe vetë shkollarët. Mirë po, ky shqetësim i banorëve ka përfunduar përkohësisht, pasi ekipet e KRM Qabrati kanë dalë në teren duke larguar një pjesë të shtyllës. Banorët e zonës, pas evitimit të rrezikut të mundshëm, shprehën gatishmërinë e tyre për të bashkëpunuar me mediumin ton, duke raportuar për shumë problematika që ballafaqohen qytetarët, gjithnjë në të mirë të komunitetit. Antarët e Këshillit Komunal për Bashkësi kanë mbajtur sot mbledhjen e tyre të rregullt. Aty është diskutuar për gjendjen e sigurisë në vend, rënien e numrit të vjedhjeve të rënda, situatën aktuale në shkolla si dhe për parkimet në vende të gabuara. Është mbajtur sot mbledhja e Këshillit Komunal për Siguri në Bashkësi në Gjakov. Major Milazim Lumi, komandanti i stacionit policor në Gjakov, paraqiti raportin e muajit shkurt të vitit 2025 në lidhje me sigurinë e qytetarëve, duke ngritur një paralele me periudhën e njëjtë të vitit të kaluar. Nëse prej veprave të cilat mund t'i përmendim disa, domethënë veprat penale kundër jetës dhe trupit, kemi pasur 29 që krahasu me muajin e kaluar kemi një rënje. Veprat penale kundër pasurisë kemi pasur 48 raste, do të që janë një 3 ma pak se sa ato të muajit të vitit kaluar. Vjedhje të leta i kemi pasur 3 më shumë, do 24 vjedhje, ndërsa vjedhje të rënda kemi pasur një rëndje prej 41%, do të 17 kemi pasur muajin e kaluar të vitit 2024, 10 kemi në këtë muaj. Vrasje s'kemi, tentim vrasje kemi pasur 2 raste, kanosje kemi pasur 13, kemi 3 raste më shumë se vitin e kaluar. Dhunime nuk kemi të paraqitura gjatë muajit shkurt, dhunë në familje i kemi 11, e kam edhe raportin veç për dhunën në familje kryetar, ju referoj masi ta përfundoj këto. Me narkotik kemi pasur 4 raste, do të gjithsej që vlen të dihet për vepra penale kemi pasur 112, krahasu me vitin e kaluar 118. Do ma kemi një zbritje, ndërsa incidente kemi pasur 48 dhe vitin e kaluar kemi pasur 24, do ma që kemi pasur një ngritje pothuajse të rasteve 100%. Ndërsa kryetari i komunës së Gjakovës Ardian Gjini në këtë takim pune ngriti 2 çështje kryesore, rënimin e objekteve të vjetra si dhe problemin e parkimeve ilegale, veçanërisht pranë qendrës kryesore të mjekësisë familjare. Nga kemi themelu një komision për verifikimin e objekteve publike dhe private cilat duhet me urrënu ose cilat paraqesin rrezikshmëri. Po sqarimi është kësaj: te objektet private
Përgjegjësinë ligjore e merr pronari i objektit nëse diçka ndodh. Arsyeja është shumë e thjeshtë. Komuna nuk ka drejt vetëm me shku me rënu. Nëse ka ndonjë objekt që nuk i plotëson kushtet, është i pabanuar etj. Nëse paraqitet si rrezikshmëri, atëherë procedurat për me ndërhyj janë pakës më të komplikuara. Nuk janë thjeshta vetëm me çuni makinë dhe me rënu objektin. Edhe duhet me ditë që faturimi i kostos i shkon pronarit. Për shkak se me folë drejtën ka objekte private që jemi duke identifikuar cilat kanë nevojë për rënim, po pronarët nuk i rënojnë vetëm për mos me i bartë kostën. Edhe shpresojnë që dikush shkon edhe ju pastron oborrin prej mbetjeve. Kjo duhet me qenë si njoftim. Ne i njehim procedurat ligjore, prej pikave më interesante që është tash është te ÇKMF-ja vjetër, te ÇMF-ni tash. Loma Dritit, ÇKMF-ja vjetër, Teqja e Madhe, domethënë është një perimetër ku e kemi rregulluar parkingun. Është dhonë deri në 10 minuta është pa pagesë për shkak se e dim që dikush mundet me pas nevojë me hyrë në dyqan dhe me dalë. Mas 10 minuta është një çmim kreti ult, gjatë ditës është çmim tjetër, është elektronike, domethënë është e rregulluar. Edhe kemi gjithmonë një farë kaosi aty. Tutje në këtë mbledhje të rregullt u raportua edhe për 2 raste të dhunës të ndodhura në shkollat e Gjakovës. Çështja e sigurisë në shkolla këtë vit ka qenë në nivel sipas raporteve të drejtorëve të shkollave. Ka funksionuar ndalimi i telefonave në të gjitha shkollat, raste të dhunës brenda objekteve shkollore. Gjatë këtij viti kemi pas veç 2 dhe për të cilat është njoftuar edhe policia dhe janë marrë masat disiplinore të duhura nga shkollat. Bashkëpunimi me Policinë e Kosovës është i shpeshtë për secilin rast që ndodh dhe njëkohësisht edhe me QPS-n për raste të caktuara. Për vitin shkollor 2024-2025 në shkollat e komunës tonë janë gjithsej të përfshirë personel 1561 persona, kurse numri i nxënësve për këtë vit është 14160, që i bie te 474 nxënës më pak se sa vitin shkollor të kaluar. Në fund të takimit u kërkua që bashkëpunimi i mirë ndërinstitucional të vazhdojë në kontinuitet me qëllim që situata sigurisë në komunën e Gjakovës të jetë e qetë. Përgatitjet për realizimin e testit PISA, i cili është Takim kanë mbajtur sot edhe anëtarët e Komitetit për Komunitete dhe Kthim në komunën e Gjakovës. Pas shqyrtimit të procesverbalit nga mbledhja kaluar, u raportua edhe për infrastrukturën rrugore në zonat ku jetojnë komunitetet, si dhe projektet infrastrukturore që komuna parashe t'i realizoj gjatë këtij viti në lagjet ku jetojnë komunitetet. Drejtori i infrastrukturës Shumbin Kastrati gjatë mbledhjes së Komitetit për Komunitete ka prezantuar planin për ndërhyrjet infrastrukturore në lagjet ku jetojnë komunitetet. Ai ka theksuar se për vitin 2025 do të realizohen një numër i konsiderueshëm investimesh me synim për të përmirësuar kushtet e jetesës dhe sigurinë për banorët. Unë desha mi potencu vetëm aty ku ka të koncentruar më shumë komunitet Roma, Shkali dhe Egjiptas, me qenë se shumicën e projekteve ka në shumicën e bashkësive lokale ka komunitet Roma, Shkali e Egjiptas që jetojnë në bashkësi lokale të caktuar në besa dhe në fshatra. Unë kisha mi precizu që kena pas investime në Piskot, ku preket një pjesë e komunitetit, kena pas investime në Përkoc, ku preket një pjesë e komunitetit, po aty jetojnë edhe komunitetet tjera. Kena me investu në Skirjan, ku preket një pjesë e komunitetit, kena me investu në Bec, po ashtu preket komuniteti. Mirë po në bugjetin e 2025 do të punohet në pothuajse të gjitha bashkësitë lokale, edhe në qytet, edhe në fshatra. Nga ana tjetër, Emra Cermjani nga Roma in Action tha se disa herë janë ngritur si çështje diskutimi problemet me trotuarët, por ende nuk ka asnjë zgjidhje. Unë e kam një çështje sa i përket Becit. A planifikohet edhe trotuaret prej lokacionit deri tek shkolla? Për arsye se disa herë kemi ngritur si çështje problematike për sigurinë e nxënësve dhe fëmijëve të cilët shkojnë nga lokacioni ku banojnë deri tek shkolla. Edhe a është i planifikuar kjo çështje në kuadër të planifikimeve të juaj, si dhe sa i përket investimeve në Brekos që është potencu, a përfshihet edhe lokacioni Shote Galica, e cila është kërku edhe nga banorët e lagjës, mirë po edhe shumë herë është bo edhe mediatike kjo problematik, sa i përket mungesës të paktën zhavorit në mënyrë që fëmijët mos shkojnë me baltë në shkollë.
Për këtë problem përgjigje pati drejtori i infrastrukturës Shkumbin Kastrati. Nëse kemi problem me pronë, devijemi gjysmë metra, bojmë se nuk bëhet kiameti. Kemi të qartë, bojmë tolerim, ngushtohet pakës. Por nëse ka problemet më dha pronësore të natyrës, se dim cilat janë natyra e problemeve, nuk kem mundësi mi bo. Se Hindenburg dikur, do të nuk guxon se është njësoj si mi bo në abort dikuj me abo kubzat, ose trotuare. Në takim u diskutua edhe për thirrjen për banim social nga Drejtoria për Shëndetësi dhe Mirëqenie Sociale. Nga këtu u tha se do të ketë bashkëpunim në të ardhmen për të ofruar zgjidhje për problemet që shqetësojnë këto komunitete. Lëndimet e thembrës së rëndom ndodhin gjatë rënjes nga lartësia dhe trajtimi i këtij problemi duhet të bëhet me shumë kujdes. Kështu ka bërë të ditur specialisti i ortopedisë Burim Saçia. Lëndimet e themrës ose siç njihen në termin mjekësor, kalkanuesit mund të jenë edhe lëndime gjymtuese. Specialisti i ortopedisë, Dr. Burim Saçia, thotë se ndodhin gjatë përplasjeve me energji të lartë dhe rënje nga lartësia. Është një lloj lëndimit i cili se cilën herë është ka më shpesh për shkak dinamikave të punës edhe kushteve të punës. Është një thymje e themrës apo na i thëmë kalkaneusit, e cila jep probleme nëse nuk trajtohet si duhet. Zakonisht ato shkaktohen prej lëndimit, rrëzimit për një inalësie, e rrallë të moshat e vjetra për shkak të dobësimit, sa ata din të moshat e vjetra nuk hypin nolte, nuk qejnë, nuk asi. Saçia thotë se edhe trajtimi i lëndimit të thyrës së themrës duhet të jetë i kujdesshëm, duke u vendosur në Allçi për disa javë. Kjo trajtohet në dy mënyra. Mënyrën konservative me imobilizim me Allçi, është një kohë prej 6 javësh që matë, mandej duhet vazhdoj me terapi fizikale me ato, nëse shkon krejt në rregull dhe nëse nuk kemi një dislokim të fragmenteve. Tutje doktori tha se nëse lëndimet e pacientit mund të jenë më të rënda, atëherë duhet menduar edhe për ndërhyrje kirurgjikale. Në vazhdim të ndjekim parashikimin e motit për ditët me uviem. Dita e sotme është karakterizuar nga moti vranët e merreshje shiu, me temperatura që kanë lëvizur nga 8 deri në 15 gradë Celsius. Edhe për nesër parashit moti vranët e merreshje shiu, me temperatura të cilat do variojnë nga 8 deri në 14 gradë Celsius. 6 deri në 13 gradë Celsius parashin vlerat e temperaturës gjatë së premtës, karakterizuar nga rreshje shiu e vranësira. Moti vranët e merreshje shiu parashihet edhe gjatë së shtunës, me temperaturë minimale 7 gradë, ndërsa maksimalja pritet të jetë 15 gradë Celsius. Për të dielën, temperaturat do variojnë nga 7 deri në 15 gradë Celsius, karakterizuar nga moti ndryshueshëm. Moti ndryshueshëm do ta karakterizojë edhe ditën e hënë, shoqëruar nga temperatura 6 deri në 12 gradë Celsius. Për të martën parashihet moti vranët e merreshje shiu, me temperatura që do lëvizin nga 5 deri në 12 gradë Celsius. Para se të ndahemi, të ndjekim edhe një herë titujt kryesor të këtij edicioni. Bizneset kundërshtojnë kalimin e detyrueshëm në tregun e hapur të energjisë. Vendimi hyn në fuqi nga 1 prilli. Për shkak të gjendjes së dobët infrastrukturore, banorët e rrugës Hakim Zeneli në prag të protestës. Anëtarët e Këshillit Komunal për Bashkësi në Gjakov kanë diskutuar sot për gjendjen e sigurisë në vend. Këtu merr fund ky edicion qendror i lajmeve. Ju mund të vazhdoni të na ndiqni në televizionin Syri, si dhe rrjetet tona sociale. Mirupafshim.